Pyetja tjetër thotë ajo, pas vdekjes së gruas, nëse burri martohet me një grua tjetër, atëherë me cilën grua do të takohet në xhenet, inshallah. Allahu mos i sprovoft njerëzit domosdhom me kësi lloj gjendjesh, sidomos sa janë të ri, pasi që është një moment i vështirë në jetë kur dy të rit, për shembull që kanë filluar për herë të parë, do thotë një jetë intime të bashkëshortësisë, ta kenë njëri me tjetrin, po flas zakonisht për një çift të ri bashkëshortor, të cilët mundohen të jenë të devotshëm për Zotin dhe e nisin jetën bashkëshortore duke respektuar rregullat e fesë së Zotit, dhe ata nuk i kanë kaluar këto norma, kanë qenë beqar. Tash për këta dy, domethënë nëse ndodh e sprovon Zoti dikën, Allahu mos e sprovon ta sken më që s'mund ta duron. Por nëse ndodh që e sprovon dikën, domethënë që janë martuar rishtazi dhe pas një kohe të shkurtë të martesës vdes njëri prej dy bashkëshortëve, është moment i vështirë. Patyshim sepse është momenti kur fillon dashuria, momenti kur fillon me thonë bashkimi i dyve faktikisht në një tërësi të një bote të mendimit, të një bote të ndjenjave, të një bote të veprimit, të një bote të edukimit e kështu më radhë, dhe në ato momente patyshim është dhimbja e madhe dhe rronë, për cilën do qoftë, ndesh për burin, ndesh për gruan. Dhe tash, kjo situatë kur flitet dhe më dhonë dhe martohet burri, pasi që është i ri shembull, ose vajza pasi që është e re, dhe normalisht jeta është e gjatë dhe jeta do thot në tjetoj si i ve apo e ve është ranë, nuk është edhe lehet, sidomos me këto sfida bashkore që ekzistojnë, dhe që do më dhonë feja islame preferon martesën, atë kjo shkakton dhimbjen e dytë. A thua për shembull nëse vdes gruaja shembull atë edhe burri martohet me gruën tjetër pas vdekjes së gruas, si do të jetë jeta dhe më thonë e ahiretit. Argumentet fetare janë të shumëta, të ndryshme, me të cilën dhe më thonë argumentojnë parë të ndryshme, është e po gruja e parë, është gruja e fundit, por unë e mendoj se edhe pse dhe më thonë vendimi ma i mirë të konë Allahu të gjelarë dhe dhije ma e madhe është e ti subhanu të tëra, mendoj se në gjennet dhe më thonë dëshirat e njerëzve do tjenë ato që do të respektohen nga madhinja Allahu të gjelarë dhe ajtë ja përson dëshirën të gjithë atyre dhe më thonë me cilën do të ketë dëshirë tjetë do të këtë mundësin dhe më thonë tjetë me te. Thash, është temë dhe më që ka mendime të ndryshme, po thjesht është një përgjigje, pasi që Allah dhe të Kur'an, ata në gjenet dhe të kënë qëka të dëshirojnë, atëherë dhe thotë, dhe tjetë dëshirë e lirë, e të gjitha, edhe burit, edhe gusë të kënë dëshirë me ka, dhe më thonë, dhe të vazhdojnë jetën e gjenetit. Besoj zakonisht, ata që kanë fillu jetë bashkëshortore të kësaj natyre që provenë në fillim, dhe dëshoj që edhe në gjenet jenë bashkë, inshallah Allahu Gjelal, ata që ka që sprovu, do më në këtë botë me ndarin nga jetët e njërit për dy bashkëshortëve, Allahu u jep jetë të begashme në jetën ahiretit në gjenet, inshallah. Amin, inshallah.